Dotoj Galinoske një ansambl. Është ansambli folklorik i të rinë dhe shote Galisa nga Drenasin, do të vjen me programin me Sapion. Një suit instrumentale, duan ansambli të rinjëve, orkestrën, kënga vjerë shërti, këndon Lendana Syrej, shoqëron grupi, po një që sharë në mbrez, këndon Anita Aziri, një instrumentale me qiftetik duan Pupukashi, dhe kënga Kullët e Mia, këndon Arjan Istukë. I ftoj në skenë. Ну, вот я же вопрос, я не собрал, где я реально. Ну, вы же вопрос, я не собрал. Ну, мы не копьем, мы не копьем, мы не копьем.